Historiku i shëndrimit të poetit Lord Byron dhe influenca që solli byronizmi në botën shqiptare ishin në fokus të diskutimeve në konferencën e mbajtur nga Akademia e Shkencave në 200 vjetorin e vdekjes së poetit anglez. Për akademikët dhe studiuesit e pranishëm të shumtë, koncepti i byronizmit solli romantizmin në letërsinë shqiptare. Vijimi një atjetrës, albanologjia pa byronizmin, pa romantizmin evropian nuk ishte për të lindur. Shaban Sinani thosë se ardhja Lord Byronit në Shqipëri solli dhe interesin e delegatëve të shumtë që vinin nga Perëndimi. Në të vërtetë bën të njohur se ç'ishin shqiptarët në Perëndim. Shtruan problemin se çfarë ishte gjuha shqipe, çfarë identiteti kishin shqiptarët, çfarë përkatësie farefisnore në familjen e madhe të popujve të Evropës kishin. Dhe kështu, duke u shtruar këto pyetje, dietarët evropianë patën si detyrë që të përgjigjeshin se me gjykimet e tyre, dhe njëkohësisht në hapsirën shqiptare gjetën intelektual të cilët ishin të gatshëm që t'jepnin përgjigje për to. Konferencën e përshëndetën Akademik Arbëresh si Altimari e Mandala. U shëndrua në një ikon të vërtet të letërsisë militante e kipolinte, edhe falë mënyrës së veçantë për të bashkuar shijen estetiko-letrare, pasionin politik dhe dashurin për aksionin, pra një shembul të papërsëritshëm. Mund themi i pari shërbim modulimi për të rritës i byronizmit duke u lidhur këta letrarë me një frymëzim liridashës. Poeti Lord Byron qëndroi në Shqipëri gjatë periudhës kohore 1808 deri në 1809, ku u nis më pas në Izmir. Për shqiptarët ai gjithashtu ka shkruar në veprat e tij, duke i cilësuar se kishin lënë përshtypje në sy përmes shëmbëllimit që kanë me malësorët e Skocisë në veshje, në fytyrë dhe në mënyrën e jetesës. Edhe reagime antipatriotike.